Atëherë përshëndetje për gjithë shikuesit e televizionit dhe juve në studio, po ju flasim këtu nga lagja Mati 1 në Prishtinë, ku faktikisht në këtë marketin i cili gjendet mbrapa meje, në orët e mbrëmjes ka ndodhur një grabitje. Sipas informacioneve që ne kemi siguruar këtu në vendin e ngjarjes, dy persona të maskuar kanë hyrë në market dhe nën kërcënimin e thikës nga puntoria pra e marketit kanë kërkuar gjithë paratë që kanë qenë në kocë. E njëjta pra ju ka dhënë pasi ka qenë kërcënuar nga thika rreth 800 euro nga marketi. Ne kemi biseduar në fakt edhe me pronarin e marketit i cili për shkak të rastit nuk që i gatshëm të deklarohet për televizionin, mirë po i njëti thas që gjatë ditës kur ishte duke qëndruar në market të dyshuarit kishin hyrë brenda, mirë po kur kishin parë që aty gjendet pronari bashkë me punëtoren, kishin dalur jashtë, kishin qëndruar në këtë pjesën e parkingut këtu për një kohë dhe kishin parë që kur pronari është larguar pra me vetur në këtë pjesën e poshtë me të rrugës, të njëtit ish kishin hyrë prap në market dhe kanë kërcnuar punëtorën deri sa i kanë marë parat. Si pas pronarit, pra grabitje dhe vjedjet e tila po ka gogja shumë dhe gogja shpesh në këtë pjesë të lagjës Mati 1, pra konkretisht rruga ndue për leshi, mirë po i njëti tha që në marketin e ti nuk i ka ndodhur më parë një gjë e tillë dhe nuk dyshon të dikush që mund të ja këtë bërë këtë. Me gjitha të tha që punëtoria është friksuar gogja shumë nga rasi që i ka ndodhur dhe që dëmi material për këtë market ka qenë gogja i madh pasi që ngjarja ka ndodhur në orët e vona dhe normalisht në kocë ka qenë fitimi gjithë ditës. Këtë lajme kanë konfirmuar për televizionin edhe nga policia e Kosovës, e cilet kanë thënë që janë duke bërë hetimet, ata aktualisht janë ende në vendin e ngjarjes, pra janë dy vetura të policisë, policia janë brenda duke i bërë fotografime dhe gjithë pëjmarin edhe gishtrin dhe gjitha kontrolet e tjera për të identifikuar pra grabecit e këti marketi. Pronari gjithashtu nga ka thënë që këtë punë ndoshta policisë mund të aletësoj fotografime dhe pamjet të cilat i kanë nxjerrur nga kamerat e sigurisë, pra si marketi ka edhe kamera që shpreson që do t'i ndihmoj policisë në identifikimin e personave të cilet i shkaktuan dëm, pra duke i marrur rreth 800 euro nga marketi i tij. Këto janë informacionet që ne i kemi mbledhur nga vendi i ngjarjes, po e kthej linën për ju në studio.